Jo, me siguri keni menduar që këtë traste këtu është rezultati një shkujdesje regjizoriale, kanë arruar tu në momente ngutje si për në fakt nuk e shu. Êshtë DEA, Open Air International Film Festival, është durata, është një gjë që më solën të ftuarit e mi, Mirela Oktrova dhe Edmond Topi. Shumë faleminderit që e bërë duratën, por mbi të gjitha, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Atëherë, unë mora shkas, Mirela dhe Edi, mora shkas nga festivali, nga edicioni 8 i festivalit ndërkombëtar të filmit, për t'ju ftuar, ju jeni organizatorët, është një gjë që keni bërë dhe herë tjera? Hera e 8. Hera 3. E 8. Jo, është e 8, po ju e keni bërë gjithmonë? Vetëm ne. A, keni bërë vetëm ju? A, për shumë mirë, shumë mirë. Atëherë, keni një det plot, vetëm mbi festivalin tani, po edhe mbi historinë e festivalit? Besoj që po. Kjo festivali ka në një rrisi, në krasi me tjerët, zhidin e vetë kush klasi i pari. A, ma thëmë në gjithë për rrisi në grua. Jo, vazhdojti. Jo. Mirela dhe Edi janë dhe burë e grua. Mirela, urro. Jo, më gjithë. Ne kemi bërë pak humor, sot para dite kishim konferencën për shtyp, edhe prandaj u pam këshu me njërë tjetrin, për fjallën rrisi, këshu që, sëpse ne mendojmë se... Fakti që organizohet një festival është mjaftu shumë rrisi, lajmë, se ne, ndërë të tjera, përveç se me filmin, apo me artin, imi marrë dhe me median, dhe vazhdojmë përmeremi, dhe e konsiderojmë lajmë dhe shumë të rëndësishëm faktin që bëhet një festival, dhe kjo është në vetë vetë rrisi. Pasta e rrisi është do film që prodhohet, rrisi dhe rezistencë, veçanërisht në ko pandemie, është... Çdo produksion që arrin të finalizohet, sepse për fatin e keq, globalisht, pandemia ka goditur atë që lizën bazë të komunikimit në kinema, dëshirën për të konsumuar filmin së bashku edhe mundësin për të bërë këtë së bashku. Por në festival marrin pjesë filma që janë prodhuar së fundmi? Në thelbë, në më tonë festivalet, po edhe yni, ka një lojë regulli fiksë që ne marrim vetëm produksione të vitit kaluar. Me qenë se ne prej 2 vjetës jemi e gjithë botash në pandemi, më thonë, si me thonë, matematikisht ne e heqim këto 2 vite, sepse deri vjetë dikur nga shtatori, BE-ja kishte të ndaluar të gjeroje. Më thonë, kriza e industrisë të filmit ishte, është nga më të rëndat që ka pësuar. Edhe Hollywood janë nërpremë? Të gjithë. Të gjithë? Të gjithë, pa dyshim. Pa dyshim. Por... Këto filmat që kanë ardhë, nga cilat shtete vinë? Filmat kanë një geografi të gjërë, vinë nga Japonia dhe në Gjorgji. Irani. Irani. Tani, ma shpikojnë, do të mua që interesi ka Japonia që të vitë të promovoj filmin e vetë në Shqipëri, është tregi vogël. Shiko, zotin Nano, ose s'po të tepë këshu murës. Shiko, është një pytje në fakt, është një pytje interesante, por... është një gjë që e kam thënë dhe djerë, nuk e di se sa mirë e kam saktësuar. Bota kinemas është një bot tjetër. Dhe jo, do mos do shmërisht ecën paralele me botën tonë. Do më thënë, disi është dhe media kështu, në qofë se ti e në i festival filmi, është në qofë se ke një film ose një vepër të të njëtit nivel, ose të konkurushëm e ta, ti e njësoj si e ta. Një kineast i intereson të shkoj në i festival ku a i konkuron me filmat të tjerë. Nuk ka të bëj me Shqiprin. Ne, nuk jemi pjesë e industrisë filmit. Në festivalet tona nuk shiten filma. Filma shiten në festivalet të mëdha të botës. Filmat ta nuk janë shitur asë njëherë. Filmat e prodhuar nga ne. Që do thot, eko që i bën festivali, e ndimon atë për të hyrë në marketin e filmit. Është fare e çuditshme, por ne, gati e pabesueshme, ne kemi pasur në festival produktet absolutisht më të mira europiane. Absolutisht. E pse? Pak për njohjet tona, pak për festivalin që mua nuk më takon të them, po ka, si pas njerëzve që e dinë, se sot çekohet, nuk punë vratë, ka një program nga më të mirët. Ne kurojmë me shumë kujdes programin e festivalit. Juria është në mënyrë taksative, tre drejtor, në mënyrë absolute, tre drejtor festivale është të njohur ndërkomtarë. Janë të huaj? Gjithmonë, gjithmonë. Jo këshu si kjo
si kërkesat e shefit ton që të jenë jashtë. Jo, për një arsye tjetër, sepse festivali është ndërkombëtar. Dhe janë tre kineast, mundësisht drejtorë festivalis, apo kineast me këtë madhe, dhe një kineast nga Shqipëria, një kineast nga Kosova. Gjithmonë më të mirët që kemi ne, si pas optikës tonë. E kush është si vjetë në juri? Si vjetë në juri nga Kosova dhe nga Shqipëria është... Ne kemi zgjedhur si vjet një piktor, nuk e kemi pas asnjëherë, Abbas Hado, I cili është mik I ynë, është marrë me filmin në edhe More Raça, një nga regjisorët më premtuese të Kosovës. Sapo filmi I saj sapo bëri xhiron e fundit në Europë. Kjo do thotë që jepen edhe çmime, ëh? Po, patjetër 12 çmime. Patyshim. Ja, janë çmime më shumë, më thënë, kanë edhe vlera monetare apo? Nuk kemi arritur. Nuk kemi arritur, në Shqipëri nuk ka, me shumë dëshirë dhe desha, ne kemi një problem që të cekë shumë mirë. Kush e financonë? Apo rapatër një duke lypër ndhe e këtej? Në pjesën më të madhe, I dashur mik, ne e financojmë vetë. Në 70% është kontributi ynë? E financojmë ne. Pjesa tjetër është mbështetje. Për para 8 vitesh, unë e pyeta Mirelën nëse ishte dhe akord që me qenë se kjo në atë kohë ishte më aktive se ishte dretore televizionet, a ishte dakord që unë të bëja një gjë, kësha mbaruar gjërat e tjera, dhe të bëja një festival me cilin të identifikohesha, edhe ne ta zëvënson, festivalis të zëvënson të pushime tona. O, veri, unë nuk bëni pushime? E, bëjmë, nërkohë, nuk jemi në halë, nuk kanë kohë. Njërën prej pushimeve, sakrifikojmë me knajsi. Dhe më thënë, në vitet e para, ne hidhnim dhe shuma monetare. Nështë atashi, kompanijas, po them kompanij, po si përmarjet, unë jam në bistesin privat, edhe që kam vetë, edhe që kam me kolegun, dhe më thënë, hedhin shuma shumë të mëdha, derin 30.000 euro është shuma që hedhë kompanija në festivalin. Po bisneset shqiptare, ka në ilë ndeshëmëri e për? Shiko, është interesante Shqipëria, dhe më thënë, unë e quaj këshu absurd. Ti shkon në bisneset të cilat, si pas gjitha logarive tua, duhet të mbështesin. Dhe më thënë, ti bën logaritë, thua që kjo me siguri duhet, për lidhjen që ke, për njohjen tënë, për mundësit që ka. Për mundësit që ka. Shkon e hotel që është, dhe më thënë, nga më dhëmë me gjirë shumë, edhe për profilin e pronarëve. Profilin të vënë, di gjitha këto, ty të kryon një denë që a I duhet të të mbështesi. Dhe I nuk të ullë dhomën as 3 euro. Ndërkohë që ti takon një njëri, si që themi ne që muqje ka shoka, atë se këshu I bëjmë, ne është vlaja saj që unë, një atë bëjmë telefonë dhe I thema saj që thuj vlajë tënë që ka një hotel, a mund në ndimoj për festivali. Dhe I merë në telefon, a I ka gjithse nëndë dhoma ka gjithse me të jeton. Dhe thot, gjithë shka që nga kjo moment që nuk e ka marë bookingu, e merë ti. Dhe ti mbetesh. E pretë një mra dhe nga se pretë edhe... A I thot, unë jam një dashtori vjetër I kinemas, jam rritu në borët e kinostudios, nuk u bëra vetë, u mora me një tjetë, kineman e dua, dhe ke. Dhe ti njerët, nuk di, më dhe, si ta gjukoshti në këtë rrasë bisnerit. Shkon të një tjetër, I cili mendojnë që, në basë e mjetë një dhomë, dhe thotaj po, jo këtë vitë, një herë tjetër. Unë besoj që si biznesi, si institucionet, si individet, kanë ndjeshmëri të ndryshme për kulturën. Edhe interes dhe ndjeshmëri të ndryshme, edhe kjo reflektohet edhe në marrëdhëniet që festivali kryon me mbështetësit e vetë. Ka shumë që duan kulturë, që u mungon kultura, dhe dëshirojnë të mbështesin çdo iniciativë që e shohin me vlerë, ka dhe nga ta që janë indiferentë, se nuk ju mungon kultura. Po do ishte mirë, gjurë gjenjë mundësien që ai që merte shmimin e para, fjallë e vend, merte dhe 10.000 euro, po ja fuskodun e. Urdo? Se pas ka arme humor. E vërteta është, dhe më thënë, e vërteta është... Jep një lojë digniteti dhe... Shumë digniteti. Po sigurisht. Në vitin e parë, unë kështu e nisa, sepse shpresoja, më falit prej ka mikrofonit, sepse shpresoja që do të gjenim biznese shqiptare, të cilat I kishin kaq para dhe I bënin mirë. Edhe profilit të tyre në I farme. Bota sot është bërë, është madhe është bërë shumë e vogël, dhe më thënë. Rjetet sociale kanë kryuar mundësi të jashtë zakonçme të reklamës kudo. Qovë dhe nga pikpamja menageriale ose e marketingut. Ne kemi këtu 60, kemi pas dhe në 60 kine astë huaj. Një piesë e madhe e tyre kanë ekipe që I shoqërojnë. Në vitin e parë është bërë një emision rrëth 8 minuta në televizion Gjerman, Zviceran dhe Austriak. Që do thotë, unë mendoja që këta do të kishë interes. Shteti pas taj, nuk përflasim për shteti. Mendoja që firma, kompani të mëdha, si që bëhet
në një festival teatri, një kompani, një familje, jep një 5000 euro, një kompani në Tiranë, nuk e ka asnjë gjë. Në emrin e saj gjithmonë, në emrin e saj gjithmonë. Festivali ynë partner. Sa do thoja po. Festivali ynë partner në Gjermani, ne kemi festival partner ku ne shkojmë që jemi në juri, vin ata etj. Ai e ka me emra. Firma filan ose familja filan. Ka dhe koçaj. Jep çmimin e parë të aktorit më të mirë të rri etj etj. Ne kemi dhënë vetëm një herë një çmim që ram dakord me një universitet privat që t'i jepte si më thënë, studentit, filmet më të mirë të studentit dhe da $1,000. Vitin tjetër nuk u bëmë. Me shumë dëshirë do ta kisha këtë në faktën drejtë. Mirela, ju i shifni filmat para parkisht? Po, sigurisht. Ka një procedurë goxha të gjatë dhe shumë sistematike në për cilën kalojnë filmat derisa ofrohen në festival. Aplikohet në dy platforma, se është me aplikim, nuk zgjidhen kështu në mënyrë sporadike, në dy platforma, në film Freeway. Zgjidhen ju. Sigurisht, ka një komision, aplikojnë njëherë nga gjithë bota, vërtet nga gjithë bota, nga Amerika, Azia, kudo, se çfarë. Përveç Shqipërisë këtu. Aplikohet në platformë dhe pastaj ka një komision. Por në për Oscar. Më pak, shumë më pak. Shumë më pak. Po nga Kosova kemi gjithmonë, nga Maqedonia kemi rregullisht. Dhe aplikojnë në katër kategori, në filme me trajë gjatë, filme me trajë shkurtër, film studentor dhe film dokumentar. Shihen filma të gjithë dhe bëhet klasifikimi. Shihen të gjithë filma dhe është jo pak punë, sepse janë midis 500, 700, 1000 ca filma. Dhe 1700 filma në vit. Ndërkohë që konkluzioni pastaj, më thënë, tërësia apo shuma e filmave që ofrojnë, si vjetë për shumë kemi 57, kemi 6 filma me metrazh të gjatë, 16 dokumentar, 16 studentor dhe 15 film. Ju përmendni një film iranian, e përmendni Edi? Po. Përmendni më. Kan iranian. Çdo vit marrin dhe shumë të mirë. Kan kënë më të mirë. Vjen shumë keq që nuk vin dot, se nuk marrin dot vizën, nuk kështu. E kemi pas vitin e parë, edhe vitin dy herë kemi pas iranian, domethënë është taksative. Ata i kanë shumë të mirë filmat dhe unë kam bërë që sado që ti kushtoj bileta ai vjen. Vetëm se nuk marrin, por shumë edhe ky si vjet nuk merr dot vizë. Kemi një film, si vjet kemi filluar iranian, kemi një film nga Japonia, kemi një film georgian që është konkurimi kombëtar, metrazh gjatë, që është konkurimi kombëtar i Gjorgjisë në Oscar, kemi film rus, kemi film italian, dhe një film shqiptar dhe një kosovar. Kur bën një krahasim me diskën e Maston, filma që ne prodhojmë sot dhe këtyre filmave që marrin pjesë në festivalin tuaj, ka diferencë? Pyetje vështirë. Kam idenë që mollët me patatet nuk kryes. Ka diferenca, e vërteta është që ka diferenca. Patatet cilat janë filmat tanë? Ka diferenca, varet tash se... Po, e vërteta është që ka diferenca. Ajo që po ecën vërtet shumë mirë, nga pikpamja e cilësisë, sepse ky është në fakt synimi ynë që të ofrojmë cilësi, është kinemaja kosovare. Apo ecën më mirë? Po ecën shumë mirë. E të shpjegohet? Shpjegohet me, së pari me ndjeshmërinë që shoqëria kosovare ka për filmin, dhe me mbështetjen që i ofron. Ne kemi shkollë, kemi maj, kemi... Shkollë kemi, se 50 vjet janë bërë filma. Pak të në kuptimin teknik. Po, ja, Kosova është përpara nesh. Dhe me politikat. Politikat për filmin. Se varet si dhe sa e mbështet filmin, dhe natyrisht me vërtet me dëshirën për të konsumuar kinema. Festivali ka nisur në zanafil të ti si një iniciativ për çuar kinema në atje ku nuk ishte, sepse në 5 vitet e para festivali është zhvilluar në Sarandë dhe pjesërisht në Gjirokastër. Me dëshirën për të ofruar kinema mbas 25 vjet mungese në Sarandë dhe Gjirokastër, në atë zonë. Dhe publiku, pavarësisht iniciativave të ndryshme, ne si vjetë, po hap një parantez, do organizojmë një shorte dhe do japim çmime në bashkëpunim me një shoqëri telefonie celulare, për të thithur njerëzit që të vinë në kinema. Këtë gjë e kemi bërë edhe në Sarandë, sepse njerëzit janë të çmësuar me filmin. Se publiku i filmit është i vogël, po? Shqipëria? Unë besoj që është inekzistent. Është dëmshurisht i vogël.
Dëmshorisht e vogël. Nuk bëhet fjalë për blockbusters, se okay, një pjesë e publikut apo një target I caktuar shkon në kinema dhe sheh titujt e mëdhej të Hollywoodit. Kjo nuk por, as kjo nuk ndodh. Po dhe kjo ndodh në përmasa në përmasa shumë të kufizuar, ndërkohë që filmi problemor. Për kongreseve, po flas për ta. Ndërkohë që filmi problemor është nuk Nuk ndiqet. Kjo shpjegohet me faktin që janë kinematë që nuk janë ofertë. Kjo shpjegohet me faktin që ne nuk jemi të edukuar të konsumojmë, nuk e kuptojmë kinematë. Dhe duhet fillojmë edukimin. Ka sa vjet u bë që ne tentojmë ta imponojmë? Ka 8 vjet që ne tentojmë të imponojmë projektin e ofrimit të filmit të mësimit të kinematës në shkollë. E kanë vendet të zhvilluara si për shembull Suedia, Gjermania etj. Dështojmë me sukses. Për një lojë optike, po përbi që mund të bëjmë interpreti kësa optike. Që edukimi, ne shohim filma të digital, të tringu, shohim filma vazhdimisht. Për një lojë shumë, edukimi shumë. Jo, po nuk. Duhet ta njohësh filmin. Duhet ta njohësh filmin. Domethënë, ti filmin mund të shohësh duke ngrënë. Ka disa mënyra për të parë film. Filmin duhet ta kuptosh. Dhe kjo ofrohet në shkollë, ashtu si të mësohen shkrim e këndim, duhet mësohesh dhe konsum, mësohet dhe konsum medie. Si bënë letërsi dhe muzikë dikur? Mëson edhe konsumin e filmit, duhet të dish gjuhën e filmit, që filmin ta kuptosh. Që të thithi filmi? Jo, që ta kuptosh se çfarë të thot filmi. Duhet të jesh në gjendje të deshifrosh mesazhin e kinematografisë. Dhe kjo mësohet që në shkollë. Dhe përveç se mësohet gjuha e filmit, mësohet dhe fëmia që të shoh film, që ti mungoj të parët e filmit në kinema. Sepse ne themi shohim film dhe e shohim në celular, ai nuk është film. Në qoftë se ti, dhe dallimi është në raportin që vendos ti psikologjikisht me atë që ke përpara. Të shohësh film do të thotë që filmi të zotëroj ty. Pra ti të mos e kesh kontrollin që ta ndalosh filmin dhe mfalni të shkosh në tualet, shkosh të hash bukë, të vish, të shkosh, të ziesh, të qeshësh, të kujdiun se çfarë. Nëse e ndërpret, ka marrë fund marrëdhënia, magjia. Sa mirë bërë që u bërë të pyetje se. Ja të bëj unë një pyetje të kundërt. Kam ngasje për të shkruar me një kinema. Me siguri, jo, po them një tjetër, me siguri që ti, mbase këto ditë kur shkoje dikur jashtë, në Nandozhe, shkoje në kinema? Po, fillimisht që kur ishte edhe. Ne në çdo udhtim, gjëja e parë që bësh këtu kinema, sa kinema? Kinema dhe teatr. Teatër pastaj është tjetër. Shkova në New York, një nga gjërat e para do të shkoja në Broadway, edhe shkova pas. E shikon pra? Kërkova edhe lek për të parë, për të parë. Shikon, mund të kishe bler xhup. Dua ta plotsoj atë që po thoja, është shumë interesante marrëdhënia. Fëmijët tani janë rritur jashtë, se ne kemi jetuar shumë kohë jashtë. Dhe natyrisht shkohe javë për javë ose dy herë në javë shkohen kinema me fëmijën se të gjithë filmat për fëmijë duheshin konsumuar, duheshin parë. Tani, si edukohet fëmija? Ndërkohë fëmijët tani janë të rritur, po ti nuk ulesh dot për të parë një film, qoftë dhe në platforma apo ku diun se çfarë, për shembull unë me ti me vi, sepse thot tani mbaroj gjitha punët që ke për të bërë dhe mos lëviz më, se kur fillon filmi, unë nuk e ndërpres më. Kështu edukohet fëmija? Interesante, po edhe... Kështu respektohet produkti? Edhe, jose unë përmenda digital, në përtojnë që njerëzit shofin filma, mi bosh është ndryshe të shofish kinema, magjia kinemas është pasbënsu. Është jashtë zakonshme, njerëzit që kanë qenë në kinema, njëherë, ti hynde ata që kanë qenë, është jashtë zakonshme, ti nuk shikon do të. Vetëm këtu të gjoj unë, në përtojnë edhe nga kolegë, në përtojnë, avan se shofë në telefon të shi. Për para... Se kemi një përjetim edhe desh të bëndë të diçka me filmin shqiptarët, edhe e këshin tërguar të unë për festivalit dhe u takuam në ndërë një mëgjatë. Dhe e më të regon të gjëra që unë mësëm kështë shkuar në mëndje. A i thoshtë që në kinë, në vitet e fundit janë ndërtuar me mira kinema. Mësëm kujtojtë mirë, po me mira kinema. Dhe në kinë, gjë që verifikohet, të shkuarit në kinema është in, si shtojnë këta tjerë. Është trend. Çdo familje, pavarësisht nga shkalla e shoqërisë në cilën jeton, shkon një herë në javë në kinema. Çdo familje në kin. Dhe kjo shkon më tej, më fal, edhe kjo shkon më tej. Të rinjt kinez mburren me njëri tjetrin, me njohurit mbi filmat që kanë parë.
Dhe në fund... Shkera për filma kineza, po edhe filma... Jo, po trendi është shumë interesant. Për të shkuar në kinema, mund t'jetë dhe kinez, nuk ka rënsi, natyrisht, kur thua kinez, nuk janë sistemi në film shqiptar dhe shofim ato me Gjerman me balista, jo. Është fjala për kinema. Dhe në fund, erdhi pyetja ime që i thash ati kinezit, oh, i thash, po ju me sa duket në kin nuk keni kështu smartphone. Dëgjoj, ti le të nënkuptohet që je shumë kritik me kinema shqiptare? Midis rreshtave? Se di nëse etimologjia Shqipës ka një fjalë më të ashpër se kritiku. A, pse je... Shumë më të erë. Ke mendim të keq fare për kinema që prodhohet sot? Jo vetëm për filma, nuk ka duket me filma. Për qasjen, për strategjinë e filmit, për politikat e filmit. Se filmat, mirë të ketë njëri të pëlqen. Unë nuk kam në mendim. Është përgjegjësi e qeverisë. E shoqërisë. Se ç'është qeveria? Qeveria është një mekanizëm. Shoqëria do të shkojë në pikë A në pikën B dhe merr një makinë. Do të rregulloj punët e veta, merr qeverinë. Do të kemi punë te pallati, marrë administrator. Qeveria është mekanizëm. Ne e zgjedhim. E zgjedhim gabim dhe e kemi kështu. Unë besoj... Por unë edhe kur përmenda një shkollë kinemaje në Shqipëri, ti the... Unë vëre sot shqiptarë që shohin në shtëpi, shohin film, vazhdojnë ta shohin një herë, dy herë, 10 herë, 20 herë, filma, të njëjtin film shqiptar nga ato që janë prodhuar para vitit 90. Është një qasje që u bezdisim? Mua të them drejtën shumë, sepse unë mendoj se ajo ka qenë një propagandë e keqe, shplari truri, unë jam pjesë e saj. Natyrisht kam qenë regjisor, kam qenë aktor, nuk kam qenë regjisor, pra nuk hyte autorët, po nuk, kjo nuk është ashtu. Unë besoj që ajo ka qenë një propagandë e keqe, dhe në këtë rast unë nuk do kisha asgjë kundra censurës. Në vendet e zhvilluara, ti nuk i shikon dot filmat e Hitlerit sot. Vetëm ne bëjmë çfarë duam me ta. Kur thash censurë, do më thënë fjala për një lloj filmi. Për një lloj klasifikimi, shoqërimi me shpjegim. Ti nuk mundesh sot. Ti japësh asaj propagande nuk mund t'i japësh dot sot medium free, pa një shpjegim. Natyrisht, nuk e ndalon të, po du t'a shpjegosh, se që është jo, sepse brezi i ri, sot, nuk e din se që kanë qenë balistët, që kanë qenë, ku dion, kleri, etjere. Unë besoj, po edhe në temat e ditës, unë besoj që ka qenë me përjashtime, natyrisht me përjashtime, sepse, ti nuk gjëra dhe filmat arra, me përjashtime ka qenë një kinema e keqe. Por, është një fenomen që duhet studiuar, unë besoj që edhe jo në mungon, pse njerëzit e shohin dhe dalin te ajo. Këtë do të pyesë vas. Njerëzit e shohin. Kam i përgjigje vet, pse shohin? Shiko, unë do të të rind, ë? Po, shiko. Shiko mund, solidan, më shiko. Po të jap një fakt. Deri para pak vitesh që unë merresha, domethënë, dhe merrem akoma, po merresha me statistika, filmi që kishte bër pikët i thon këto ose biletat më të mëdha, numrin më të madh të biletave në kinema Millennium, ishte një version me një seri, seriali që kishte bërë radio televizioni shqiptar, është një film i Ylli Pepos. Është një jetë fatëm duke. Fatë jetë, diçka e këtij, diçka e këtij. Ishte bërë një serial që ishte i pari. Që gjëra, gjëra normal. Ai ka bërë dhe një version, një seri. E çoi në kinema dhe kishte numër të jashtëzakonshëm shikuese. Që do thotë? Shikuesi e do filmin e tij. Kjo nuk diskutohet. Filmi në gjuhë në gjuhën që di ai e shijon, kjo nuk diskutohet. Më ndodh mua në herë që e le atje. Domethënë, ne rrim në shtëpi dhe unë shoh vetëm gjermanisht sepse ashtu ajo është gjuha që kam unë tani më mirë dhe ashtu e shikoj. Njeriu filmin me gjuhën e tij, filmin e tij e shef në çdo më. Kjo është e padiskutueshme. Në qoftë se ti bën sot filma të mirë, jo filma nga këto që bëjmë ne që kap veshin e majt me dorën e djathtë për festivale, për kështu gjëra që kemi shpik dhe këtë film autor, në qoftë se ti bën filma të kësaj natyre, ata do t'i shohin. Nuk do t'a shohin herën e parë, është e vërtet, po do t'a shohin të dytën, të tretën, sepse janë çmësuar, dhe faji është vetëm hyjni. Kjo është e padiskutueshme. Ne nuk kemi një strategji, më vjen shumë keq që në këtë kohë i zhvlefsuam gjithë termat. Termi strategji është një term adekuat në fakt, por ne duke e përdorë shumë shpesh, ne nuk kemi një strategji të rimëkëmjes së kinemas. Dhe unë besoj që edhe në këtë fushë, ashtu si në shumë fusha tjera, tek ne dominojnë grupet e interesit dhe jo interesi publik. Ka disa grupe interesi që lidhen dhe me trashëgiminë kinematografike të komunizmit.
dhe janë personat apo ato grupe artistësh të cilët kanë prodhuar këtë trashëgimi. Ata nuk distancohen dot prej saj, sigurisht. Dhe ata janë u distancuan ato në ditët e para. Ka një kategori të tyre. Prodhonte para, u identifikuan. Ka një kategori të tyre që nuk distancohen dot. Brenda tyre ka dhe kategori të cilat janë distancuar, po që është brezi i dytë, themi, apo i tretë i artistëve që janë angazhuar aty. Si këta ka dhe grupe të tjera që interesat e të cilve janë të tilla që situata apo status quo-ja të vazhdojë. Po këto nuk përputhen patjetër me interesin publik. Interesi publik është që të prodhohen filmat, prodhohen filmat cilësor, të kalojnë nëpër sitën e kritikës, trashëgimia të kalojnë nëpër sitën e kritikës dhe çdo produkt që prodhohet, se ne nuk kemi kritikë kinematografike. Ashtu është si dhe në fusha të tjera. Ne thjesht i bëjmë qefin njëri tjetrit, po nuk hyjmë të analizojmë produktin. Aq më tepër të analizojmë raportin që ky produkt është i aftë të vendosë me publikun. E kishim edhe sot në konferencën tonë të shtypit tematik. Produktet që ne prodhojmë sot nuk e arrin publikun, se nuk ofrohen në kinema, që financohen nga shteti. Dini që unë kisha menduar që biseda jonë do ishte natyrës informative, do flitë edhe celebrative, do flitë për festivalin, dhe shumë të jetë. Më dole një bisedë shumë interesante. Ka përceu këtë natyrën celebrative të eventit. Unë ju falenderoj shumë që ti që tu, edhe juroj suksese. Faleminderit për ftesën edhe për pyetjet. Ti që hynë kështu të gazetarët disi të angazhuar dhe s'po them politikisht, po me çështje, ti e një gazetarë angazhuar, bën mirë ti prekësh këtë temë her pas here, se mirë kemi ne me punën e ujë, drita që si kemi, po kinemaja në terma fat gjatë është dhe teatri, shumë efektive, do kemi më pak kriminal në rrugë, do kemi më pak hajdut, do kemi... Se mardhënja me artin fundit është po aqë brizante sa mardhënjet me diskulturave, kështu që ka shumë vënd për provokim. Danke. Bita. Bita. Gengë shimë. Falenderit shumë. Falenderit. Mirë dhe kështë e biseda që më pata me Edmond Topi dhe Mirela Oktrova. Ishte i bisedë që më... Më në shiova. Biseda tjetë do tjetë me Andi Lilën, do ndryshojmë regjistrë kërën bretë qëtë. Do flasim për sportin më posaçërisht për ndeshjen e fundit të kombëtarës tonë me Polonin, të cilën ne e humbëm, do nëse kishëm dëshirat më dha, të fitonim, por në fakt nuk e meritonim të fitonim. Po do flasim më gjerë, më detaje me Andi Lilën.